se ka ngritur grupet e punës për regjistrimin e të gjitha pronave në territorin e saj në kuadër të ligjit për tatimet. Kështu, sqarojmë se regjistrimi prona bëhet në kuadër të procesit të mbledhjes së taksës për banesat dhe kjo taksë mbi bazë të ligjit duhet të mblidhet nga të gjitha njësitë vendore, ndërsa çmimet për metër katror vendosen nga këshillat bashkiak, bashkiak dhe mbi bazën e vjetërsisë së banesës, i cili është një ndër kriteret. Kryebashkiaku Himarës Jorgo Goro, pra një intervist pak më herët pra një report sqaroi se në grupin e punës janë përfshirë krerët e fshatrave të gjitha bashkive, duke treguar se ka një gjithë përfshirje. Dhe bashkia nëpërmjet njoftimit por shtu ka sqaruar qytetarët se deri më datë 28 shkurt do duhet të vijnë në kontakt me grupet e punës dhe dorëzojnë dokumentacionin i cili është pra i nevojshëm. Ndërkohë që kryebashkiaku në Himarës zotin Jorgo Goro ne tashmë e kemi në lidhje telefonike për të zbardhur disa detaje dhe se përse vjen pikërisht një regjistrim i tillë në këtë moment, por ka edhe tjera pyetje të cilat ne do t'i trajtojmë së bashku. Zoti Goro, përshëndetje. Përshëndetje. Pyetja e parë është pikërisht se çfarë e solli pikërisht këtë regjistrim? Ky është një regjistrim rutini për vitin, i cili bëhet për të verifikuar sipërfaqet e ndërtimit për objektet të cilat ndodhen në territorin e bashkisë për të marrë taksën e ndërtesës, që është një detyrim ligjor nga ana e bashkisë së Himarës. Për arsye se në zonën tonë nuk është bërë regjistrimi i sipërfaqeve të tona dhe ne duhet të ngrënë grupe punës sipas ligjit të taksave vendore, bëhet në grup punë i cili shkon banesë në banesë, e marrë të verifikon dhe në tani edhe të kryetarëve të fshatrave, bën verifikim në teren se kujt i takon banesat në mënyrë që të tatohet. Por, në vitin 2011 dhe në vitin 2012 pati një regjistrim i cili është organizuar pikërisht në zonën e Bregut dhe një projekt i qeverisë shqiptare, i cili atëherë pati dhe një mbështetje e cili erdhi nga instanca mjaft e rëndësishme sikurse është OSBE-ja, pasi gjatë asaj periudhe u bë thuajse pra e njëjta gjë të paktën me sa sillim në vëmendje. Përse vjen një regjistrim tjetër? Siç është ky konkret. Nuk ka të bëjë fare me procedurën që ka bërë OSBE-ja në vitet 2011-2012, kjo ka të bëjë thjesht me regjistrimin për taksën e ndërtesë. OSBE-ja ka qenë në bashkëpunim me qeverinë shqiptare për të bërë regjistrimin fillestar para pak, ai si projekt dështoi dhe ne nuk mund të mbështetemi mbi një projekt i cili nuk ka dhënë produktin e vet dhe detyrimisht ne qëruar të bëjmë një saksim të përvitshëm të pasurive në teritorin e bashkisë Himarë, sidomos për taksën e ndërtesë. Megjithatë nuk është një nismë e cila ishte njoftuar pra më herët paktën sa ne kemi dijeni. Dhe në redaksin ton kanë ardhur disa pyetje të cilat vijnë pikërisht nga qytetarët, cilët ndoshta janë edhe skeptikë dhe duan të kuptojnë më shumë. Po. Nuk është nismë, është detyrim ligjor i përvitshëm që ne të bëjmë saksimin para se të ne të nxjerrim faturat për taksa vendore për çdo familje dhe për çdo panel. Megjithatë, pyetjet që vinë, të duhet ta bëjmë për arsye se u them pra për arsye se zona është e pamenaxhuar, nuk është bërë regjistrimi pronave. Ne kemi detyrë ligjore që na detyron ligji që ne të bëjmë regjistrimin e kujt i takon çdo banesë për efekt të taksës. Megjithatë, a duhet ju të ishit dhe të jeni më transparente? Them këtë pyetje sepse na kanë ardhur pyetje në fakt në redaksi se ka banor të cilët nuk kurse janë të qartë, qoftë nga momenti se si duhet të veprojnë, ku duhet të drejtohen, cilat janë dokumentat të cilat duhet që dhe pasqyra ndoshta e taksave sa do të paguajnë. Edhe një herë, unë mund të them vetëm këtë që Bashkia e Himarës e ka këtë listë, nuk është se nuk e ka, por ne bëjmë verifikim të përvitshëm, nëse ka ndryshime, në që se ka shtesa, në që se janë bërë të ndryshime të emërtive dhe kujtë është prona, ka ndryshuar prona apo jo, jeni të detyruar që ne këto t'i pasqyrojmë. Nuk është se nuk e ka bashkia listën e pronarëve të godinave dhe të ndërtesave në bashkitë e Himarës. Por, ne duhet të bëjmë verifikimi. Dhe i vetë në mënyrë për bërë verifikimi është rritja e grupeve dhe kontrolën të në teren për 10-15 ditë. Asi gjithë tjetër, tarifat vendore janë përcaktuar që në muajin në dorë, nuk ka me ndryshim nga ato që kanë qënë, kështu që ne jemi të detyruar ta bëjmë
të regjistrim. E qartë. Ndërkohë vjen një tjetër pyetje, vjen pikërisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por të interesuar pra të se çfarë ndodh pra. Cilat janë dokumentet që duhet të ketë në dispozicion dhe ngrit një shqetësim për cilin ne të paktën gjithë jemi dëshmitar dhe shika hershëm dhe që duket se do të na shoqëroj. Në breg të detit jo të gjithë të disponojnë dokumentat, kështu që ka dhe pikpyetje, si do të veprohet në tilla raste? Ne, në të tila raste, kemi parasysh shpit, pjesën e madhe shtëpive janë shpit të ndërtuara para vitit 93. Dhe detyrimisht, dijen se kujt janë afërsisht shpit të ndërtuara para vitit 93. Shpit e banuara, nuk flasim për shpit që nuk janë të banuara. Për shpit e tjera të ndërtuara pas vitit 93, duhet jenë me leje ndërtimi, janë ato që janë në proces legalizimi, e të tjera. Pra, dhe shpit që kanë mundur të regjistrohen në zyrën e regjistrimit pronave. Sepse ne kemi këtu për shembull shtëpi të cilat janë të ndërtuara, por që nuk janë të banorëve që banojnë, janë të banorëve të tjerë, dhe ne këto nuk i dim se të kujt janë. Detyrimisht, ne këto duhet t'i regjistrojmë për t'i tatuar. Çfarë efekti ka ky regjistrim? Po, para qytetarëve asfaltit ne duhet të dim që banon apo nuk banon atë. E qartë, por çfarë efekti ka ky regjistrim? A merren dot tapit? Për efekt takse pra. Po që do të bëhet me ato që ndoshta i kanë banesat fshatshe dhe kanë probleme dokumentacioni, sepse ndoshta duhet ishte dhe kjo pjesë duhet jetë transparente. Po transparente janë të gjitha sepse bën në pranit të komisionit, komisioni shkon në çdo shtëpi, është i pranishëm kryetari fshatit dhe detyrimisht në bazë të ligjit me transparencë të plotë ato. Po pse nuk i punë regjistrim të ri? Ne bëjmë verifikim, asnjë gjë. Po mirë, pse nuk i bëni ju listat publike që dim dhe ne se çfarë kanë dhe si kanë bërë pra regjistrime, ndoshta kështu del në pa edhe problematika që është reale, sepse padyshim që ka pikpyetje ku bëhet fjalë për një problem i cili është madhor dhe di që një pjesë e mirë pak në vjes bregjetare është e paregjistruar. Listat janë publike, detyrimisht janë publike, janë bashkimi i Mahës, ato janë të tatueshme çdo vit, primisht ne i tatojmë çdo vit. Po, ne do bëjmë verifikim çdo vit, jemi detyruar, a thash. Se të është detyrë ligjore për të bërë verifikim çdo vit në një zonë që është e përmenaxhuar. Kjo është vetëm për efekt taksave. Për efekt të regjistrimit, të është një procedurë tjetër e cila shpallet me nga zyra e regjistrimit, del vendimi, përcaktohen dokumentat, përcaktohen procedurat, ka afate. Megjithatë, të dëgjoj se do të veprohet me ato shtëpi të cilat nuk kanë mundur që të regjistrohen, a do të ketë një afat kohor, si do të trajtohen këto problematika? Sepse ka banesa të cilat e thash dhe pak më herë që nuk janë pra të regjistruara. Ato që nuk janë të regjistruara, ne i lëmë në pikpyetje derisa të gjejnë pronarin e interesuar. Nuk mund të përcaktojmë nëse kujt është kjo shtëpi. Ne lëmë banesë pa pronar. Dhe sa paraqitet pronari vet. Megjithatë ka disa jam mjaft pyetje, zgjohet cilat vijnë paktën korale teksa ne zhvillojmë pikërisht këtë intervistë vijnë nga banorët, të cilët janë banorë të Himarës. Në gjykimin tuaj, pse ky lloj interesi? Çfarë po ndodh? Ka diçka që ndoshta mund të jetë surprizë dhe surprizë, kur them surprizë, ndoshta e papëlqyeshme, pasi të kalojnë disa kohë fshihet diçka pas këtij projekti, sepse detyruam ta bëj këtë pyetje duke marrë shkasë edhe nga ato se çfarë na vijnë korale. Ka nuk ka asnjë lloj projekti, dhe vetë nga gjë është që jam i detyruar në bazë të ligjit të bëjmë verifikimin për efekt të tatimit të banesave. Po në rast se ligjit është detyrë kryetare bashkisë. Në rast se një banesë nuk tjetër sot. E kuptoj. Në rast se një banesë është në emër të paraardhësve që ka do të thotë të gjyshit apo së gjyshit, çfarë duhet bëj rinia e cila ka trashëguar pikërisht një banesë tillë? Jo, nuk ka të bëj fare me e kush është apo ne, ne gjim me kryeplakun se kush banon aty. Po, çështje taksa, kush do t'i paguaj taksat rasti konkret? Kush do t'i paguaj taksat? Ne regjistrim një person. Që ne mendojmë se mund të jetë pronë e këtij duke pasur parasysh se kush ka banuar aty. Në qoftë se ka probleme të tjera, atë shtëpi mbetet kështu dhe ai që do fitojë shtëpinë do vazhdojë të paguajë taksat të cilat duke regjistruar. Për vitet në vazhdim. Pra, ka banesa të cilat kanë mbi 5 vjet, 6 vjet, nuk kanë paguar taksë. Ato janë në pikpyetje. Personi i cili do ta merrë këtë banesën, do të jetë detyruar të paguajë taksë. Sipas ligjit.
Po pse nuk thoni në njoftim që për çfarë efekte është shpikërisht kjo taksë dhe a do të ishte më mirë për ju, por jo vetëm edhe për gjithë ata që janë të interesuar që ndodhen tashmë në vend apo jashtë vendit që ta kishin pasqyruar dhe transparente një gjë të tillë, zoti Goro? Po nuk ka asgjë, kjo është shumë transparente, është urdhri i kryetarit të bashkisë, kjo komisionit bërë ikimi. Dhe asgjë tjetër. Marim lifa që të i verifikon, është ka ndryshim, ka të një gjithë të re dhe kaqë. Ska asë i problem s'ka. Pak se dhe kam bashkuar vitë për vitë qytetarët, shumë prona. Dhe nuk dush prona dhe asë registrojnë prona. Ne e kemi prosekt vetëm të taksave në bazë të ligjit të fëqin. I cili është i për vitë qytetarët. Ila koha që të banë që të 2006. Mirë. Në verifikimet, është dëtërim ligjore. E kuptoj, megjithatë do më duhet që të bëj disa pyetje dhe do ta zgjasim disi sepse vijnë pyetje dhe dua ta theksoj edhe për respekt atyre që tashmë na kanë besuar dhe që po na ndjekin në këtë moment, vijnë pyetje her pas here nga persona të ndryshëm. Thuhet, paktën sipas informacioneve që hipoteka pra ka për ata të cilët ndoshta janë 90% që nuk kanë pra hipoteka të shtëpisë, por kanë vetëm letra të cilat i përkasin viteve 46 apo disi më vonë. Rastin konkret çfarë ndodh? Edhe një të sqaroj. Po. Po a them prapë, e gjithë ky regjistrim bëhet për arsye të vetme sepse nuk është menaxhuar. Pra, në bashkinë e Imarës nuk janë të regjistruar. Nga momenti që nuk janë të regjistruara, ligji detyron bashkinë të ngrë grupe të verifikimit dhe të regjistrimit për efekt të taksave të banesave. Në qoftë se ne nuk do të ngrëm grupe të regjistrimit të kësaj natyre, atëherë ne nuk do të ndërim asnjë nga taksat në bashkinë e Imarës që ka të bëjë me efektet e gjithë. Vetëm ndërtesa. Kjo që ne jemi të detyruar në bazë ligjit ta përdorim të, ashtu siç ka përdorur kryetarët e më pashëm, në 2006, siç ka dhënë ligji. Ne listat e kemi gjetur, i përvitësojt, se të jemi të detyruar të bëjmë kontrol të përvitësëm, dhe të bëjmë ndryshimet që mund të këndodhur. Të bëjmë faktësimet, të bëjmë verifikimet, edhe për katet, edhe për sipërfaqet, edhe për personat se kush e ka. Mirë, 50% e banorëve jetojnë pra në Greqi apo dhe në Amerikë. Si do të veproni me këta? Ju keni lënë një afat kohor i cili është dyshimshëm, le të themi, paktën nga mënyra se si vjen vëmendjen tonë, sepse janë vetëm 15 ditë. Si ka të bëjmë efektin e regjistrimit të pronave, efekti i regjistrimit të pronave ka kompleks procedurë tjetër dhe ka afate kohore të tjera. Jo, është për efekt toni, të brëndshëm, është punë e brëndshme e bashkisë, është detyrë e brëndshme e bashkisë, është e përvitshme për çdo vit, bëhet kjo para se të dalin faturat, të bën një verifikim. Kaq, asnjë gjë tjetër. Po pse nuk i merrni këto dokumenta? Pse nuk i merrni këto dokumenta nëse nuk do të jetë nevojshme? Pse nuk i merrni pikërisht tek ZRPP-t apo tek zyrat tjera të cilat kanë dieni po kërkohet? Nuk ka sepse nuk është regjistruar bashkia e Himalajës. Nuk ka regjistrim. Çfarë do marrin në ZRPP? Prandaj bëhet kjo procedurë, e cila është procedurë ligjore dhe detyrueshme. Megjithatë, apo i detyroni ndoshta banorët që të shkojnë ndoshta edhe drejt një abuzimi me falsifikimet, duke i vënë përpara kësaj përgjegjësie, pra mund të hapni një problem tjetër? Nuk mund të pretendojnë që ne po bëjmë falsifikime dhe ne po bëjmë verifikime dhe çdo ditë bëjmë ajornime të çështjes së kujt i takon ose jo në bazë të asaj që ne kemi në teren për të bërë pagesën e banesës. Ndërkohë, kam një pyetje tjetër, përse ju listat nuk i merrni pikërisht nga projekti OSB-s i vitit 2011-2012 dhe besoj ndoshta është edhe kush tha që nuk i marrim në anë? Ne përdorim çdo lloj informacioni dhe detyrimisht do dalim në teren, apo jo? Sepse nga 12-a, nga 13-a mund të ketë pasur ndryshime, 14-a mund të ketë pasur ndryshime, 15-a mund të ketë pasur ndryshime. Këto ndryshime ku reflektohen? Detyrimisht do reflektohen duke vajtur në teren konkretisht kjo banesë. Vazhdon të jetë zotëris, po, vazhdon kjo banesë, vazhdon të jetë zotëris tjetër, atyre, atyre. Kjo është për efekt sa për të bërë verifikimin më të shpejt të çështjes së banesave, asgjë tjetër. Megjithatë ka një lloj kontradikte sepse ju deklaruat që kjo bëhet për të regjistruar pronat, ndërkohë që deklaruat që bëhet edhe për të marrë pikërisht këto taksa. Sa qëndron ky? Edhe një kohë mos ngatrojmë fash procedurën e regjistrimit të pronave, që është detyrë e zyrës së regjistrimit të pronave, dhe procedurën që bën bashkia për efekt të taksave. Ka lidhje njëra me tjetër.
a do t'i premtoni ju banorve se do të ketë një regjistrim i cili do të jetë i fundit dhe të mos ketë her pasere pra ngjarje të tilla. Verifikime të her pasmesme dhe të përvitshme në bazë të ligjit do të ketë. I lësh mund të ketë edhe gjatë vitit mund të ketë ndryshime dhe verifikime dhe saktësime. Edhe si përfaqës edhe të personave të cilët paraqiten me dokumentacionin se ti është godina e cila s'ka akoma pronar. Ka një interes mjaft të madh, unë këtë e konstatoj të paktën edhe nga shikueshmëria, nga pyetjet që vijnë në korale teksa ne jemi në këtë intervistë telefonike. Kjo do thotë që qytetarët janë të përgjeshëm, janë të mirë informuar, që bashkia e marrë sot punë detyrë. Jo, të mirë informuar e s'mund ta themi sepse kam mjaft pyetje të cilat shkojnë edhe për dokumenta të cilat duan të dinë. Por zot Igora, na premtoni ju që në rast se 15 ditë nuk është afati i duhur kohor, ju do të ofroni të tjera ditë që pak një pjesë e mirë e personave të cilët jetojnë në Greqi, në Amerikë apo diku që të kthehen dhe të merren me këtë çështje po. Edhe një herë po sqaroj. Kjo është procedurë e përditshme për efekt të faturimit të taksës së ndërtes. Afati që ne kemi caktuar për ne si bashki, mendojmë se është i mjaftueshëm. Por nuk do të thotë që ne gjatë gjithë vitit, kur paraqiten dokumenta, kur paraqiten persona, kur bëhen ndryshime të ndryshme dhe vinë vetë qytetarë dhe i paraqesin, ne të mos reflektojmë në ato banesa të cilat ne kemi tatuar dhe i kemi për efektet atij. Pra, do të bëni regjistrim. Do të bëni ju regjistrim pronash apo jo këtë herë? Çfarë do të ndodhë? Ta mbyllim. Pak si koncept. Edhe një, si koncept po të bëhet regjistrimi i banesave për efekt të taksave siç ka vazhduar çdo vit nga viti 2006. Do ndajmë së bashku dhe një rast që na ka ardhur pikërisht nga një zotëri, unë s'po ja them emrin, por që gjithsesi pyetja e tij është, shtëpia është në emër gjyshit, thotë, si mund të marrësh ti mua pronar ku unë nuk kam ende letra trashëgimtar të shtëpisë së gjyshit dhe si mund të jenë taksat që do të mbledhësh, pra cilat raste janë të palishme, pasi pronar është pikërisht gjyshi i cili pra disponon pikërisht të lloj banese. Është duket si një pyetje disi e vështirë, por që është një shqetësim i cili pyetja është e lehtë, sepse çdo banesë ka një numër në bazë të përcaktimit që kemi bërë. Ne vendosim. Për këtë banesë ka paguar filani dhe kjo banesë i ka shlyer taksat. Kaq. Nëse pasnesë mund të vijë një vllai i tij ose një ka paguar taksën e kësaj banese. Kjo banesë nuk ka detyrim. E qartë, ndoshta jemi në fund. Do t'i qëndroni besnik 500. Ne nuk japim pronë, nuk jetësojmë pronë. Ne thjesht për efekt të taksës vendosim të dimë se kujt është kjo banesë për të marrë taksë. Që kjo taksë mos vazhdoj të vinet mas 10 vjetës dhe të jetë dërë si taksë me ato kamat vonesat e tjera tjera. Po për ata personat cilët jetojnë në Tiranë dhe që banesat i kanë prapikërisht në Himar apo diku tjetër, si do të veprohet? Po pra, për çdo rast, prandaj edhe ne po bëjmë verifikimin se kujt është kjo banesë. Që dhe ne të dimë ku mund t'i drejtohemi për të mbledhur taksë. Në qofse do të ishin të regjistruara pronat në bashki, ne nuk do kishim probleme. Prandaj bëhet ky verifikim. Se po të ishin të regjistruara, ne s'kishim të ndërhyrë në grupin e punës. Indirekt në sistem, edhe bënim me njerë dhe nosim taksë për personat të cilët ka banesën e vetë. Do për arsye sepse nuk është bërë regjistrimi, pra nuk janë regjistruar pronat, po tek ne përdorim këtë mënyrë që ligji na detyron. Ata që janë rezident, ku do t'i paguajnë taksat? Jetojnë në Tiranë, por që kanë banesat diku tjetër në Tiranë, apo... Shiko, duhet t'i paguajnë në bashkinë e Imarës. Pra dhe në rastet kur... Po pra prona është në bashki. Ku është prona? Mirë, besoj se është e qartë. Ndërkohë, do të qëndroj afati. Po, mbarojeni se argumenton. Duhet të thuar që qeveria, domethënë, ka nxjerrë një ligj për shtëpitë e dyta e të tjera e të tjera. Ne tash nuk merremi me këtë ose për arsye sepse ne nuk është regjistruar po. Ne thjesht do bëjmë evidentim. Në momentin që po do regjistrohen, atëherë do fillojnë me shtëpitë e para, shtëpitë e dyta, të tjera sipas ligjit. Ne nuk bëjmë as gjë jashtë ligjit.
Pra të ndajmë. E përvicme, nuk e ditë se është kryera problem, po kjo është bërë e përvicme. Do vit ka dalë urdhër kryetarit për verifikimin për të vjen ato fatura. Jo, është ndryshe që ti të shkosh të regjistrosh pronën dhe është ndryshe që ti të shkosh edhe të paguash pikërisht të taksa, të bizneseve apo të shtëpive apo për mbledhur taksa. Janë dy gjëra. Nuk do paguat. Taksa ndërpresës, nuk do paguat. E qartë, por ju that, domethënë ka një lloj kontradikti, sepse that që duhen bërë edhe regjistrimet e pronave në tilla raste. Pra, shkojnë paralel, nuk është një proces, nuk është një proces vetëm vjetor, por duket që ka shumë gjatë atë se çfarë ka ndodhur në 2011 dhe në 2012-ën. Jo, nuk ka, shikoj, nuk ka lidhje fare ajo që po them unë. Regjistrimi i pronave është tjetër dhe regjistrimi dhe verifikimi i regjistrimit për çështjet e efekt taksave është tjetër. Regjistrimi pronave ka procedurë tjetër. Nuk e bën bashkia, e bën zyra regjistrimit. Po pse nuk është bërë kur regjistrimi? Në gjitha institucionet, pardon? Pse nuk është bërë kur regjistrimi? A, nuk është bërë, është çështje tjetër. Është çështje që ka të bëjë me vullnetin e çdo qeverie që ka qenë. Për të bërë menaxhimin e pronave në territorin e Republikës. Në bashkinë e madhe filloi me Fadiun në 2003-shin, me disa fonde të USAID-it të pezulluar, trasje të ndryshme, dhe që atëherë nuk është bërë në i procedurë e mirëfillt për regjistrim. Me gjitha da, nuk keni detyrim që ta bëni pikërisht një gjë të tillë, por kërkoni dhe paguen taksa për disa banesa, një pyetje tjetër e cila vjen nga një tjetër banor. Detyrimin për ta bërë ta e ka zyra regjistrimit. Ne kërkojmë që të bëhet regjistrim. Por ju apo merrni kosto me këtë veprim kur nuk premtoni që të paktën të negocioni për të regjistruar pronën nëse e kërkojnë kaq shumë qytetarë dhe shiko tash ne regjistrimi i pronave është një procedurë e tërë që ka të bëjë me regjistrimin e parë fillestar. Ky regjistrim nuk është në objektivin tonë dhe nuk ka qenë në objektivin tonë. Ky vazhdon të jetë objektivi jon, kemi filluar një proces pilot që është komplet tjetër nga ky që po bëjmë. Është në bashkëpunim me zyrën e regjistrimit të pronave, ka filluar në zonën kadastrale të Vërmiut, e cila ka të bëjë jo thjesht me vetëm me regjistrimin e shtëpive, por regjistron të gjitha pronat në atë zonë kadastrale. Ka filluar ky proces që është komplet i ndryshëm nga ky proces i tjetër. Është bërë lajmërimi, po vazhdojnë procedurat e mbledhjes të dokumentacionit, pa është një proces më i avancuar, është në kohë më i gjatë dhe nuk ka lidhje fare me këtë që po bëjmë. Zoti Goro, kush janë zonat më problematike në gjykimin tuaj, sepse ju e njihni zonën, vetë paktën se keni pozicion drejtues. Zona e bregut të detit, duke filluar që nga Palasa deri në Ksamil, është problematike. Apo merrni ju kosto dhe a premtoni se do të lini më shumë afat kohor për një veprim tillë? Sepse 15 ditë unë duhet të këmbgul duke marrë në konsiderat atë se çfarë kërkojnë edhe qytetarët. Po shartë, nuk ka lidhje sepse nuk po bëjmë regjistrim pronash. Po bëjmë edhe një verifikim për efekt të tatimit, ajo që bëhet, a janë tatuat, ato janë vit për vit të qytetarë, ata buen taksa vit për vit qytetarë për shtëpi. Kjo bëhet tashi për verifikim. Kurse është tjetër ajo që ka filluar, u thash dhe njërë që nga data një shkurt në zonën kadastrale të Vërmiut, dhe cila është në bashkëpunim me zyrën e regjistrimit të pronave, është në bashkëpunim me qarkun, është në bashkëpunim me prefekturën, me bashkin, për të bërë regjistrimin e parë fillestar, i cili është në afate, në kohë, me të gjitha procedura. Pra është komplet tjetër ajo dhe komplet tjetër kjo që përte. Me gjitha të, unë uroj që të pak të mos të hapen problemet të tipit që nuk ka mundësi për të bërë një veprim tjilë si që kërkoni ju për shkak të afateve kohore apo mos dije së dokumentacionit. A do të afishoni dhe a keni punuar ju paraprakisht për të informuar qytetarët, sepse të pak të nga jo se shfarën e na vjen këtu duket që ka një loj paqartësie të dukshme. Shiko, qytetarët, dhe fazë e njërë, që intereson, bëjnë mirë që intereson, dhe unë po sqaroj që në qofë se do ishën interesuar pranë bashkis, nuk do kishte asë një keqë kuptim. Dikush ka dashur ta përdorë për qështjetetën një procedur të përvichme që bënë bashkia. Po doni, ajde që koni urdhat që kanë vjerë zdo kryetar, vit për vit për të bërë fikimin e kësaj procedure për efekt taksa.
E qartë. Unë të falenderoj, dhe pse Himario të fakt duken pak nashur, sepse ajo se çfarë ne shohim është e qartë, janë pyetjet cilat ne i trajtuam së bashku dhe që erdhën pikërisht nga këta të fundit. Gjithashtu të uroj dhe punë të mbarë, sigurisht do të kemi dhe tjera kontakte për parë këtë proces apo tjera shqetësimet cilat mund të vinë pikërisht në, pra në këtë zonë. Faleminderit. Pa tjetër, jemi të mirë për tu.